Nga amnistia fiskale që qeveria do ta konkretizojë me drafte të veçanta në shtator, pritet të përfitojnë edhe bizneset që janë në proces gjyqësor me administratën fiskale. Kjo me kushtin që të tërhiqen nga përballja gjyqësore me tatimet dhe doganat. Burime nga Ministria e Financave shpjegojnë se ky është një ndër variantet që po diskutohet për ta përfshirë në projekt ligjin e amnistisë që do dërgohet për miratim në kuvend në shtator. Falja fiskale e qeverisë parashikon zërimin e të gjitha detyrimeve, interesave të detyrimeve dhe gjobave të krijuara deri më 31 dhjetor 2011. Nga viti 2011, të gjithë debitorët nëse paguajnë 70% të detyrimit dhe interesit, ju falet pjesa tjetër prej 30%, si dhe 100% e gjobës. Gjithashtu, falen të gjitha gjobat administrative më përjashtim të sigurimeve shoqërore, pasi ato janë të lidhura me pensionin e individit. Mundësia që financat ju japin bizneseve në procese gjyqësore me administraton për të përfituar nga amnistia, varet shumë nga periudha se kur atyre ju është vendosur gjoba. Nëse i përket periudhës para vitit 2011, këto biznese përfitojnë plotësisht. Në të kundërt, duhet të bëjnë llogaritë jo vetëm me përqindjet e amnistisë, por edhe me faktin e zbarritjeve me vite të proceseve gjyqësore. Me amnistin fiskale, qeveria fal 40 miliard lek detyrime biznesit. Të dhëna tregojnë se në periudhën janar-gusht të këtij viti janë regjistruar në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë 11804 çështje, nga të cilat 6812 janë të reja, ndërsa në gjykatën administrative të apelit janë depozituar deri në korrik 3614 çështje.